ajeti dhe më shpresdhënës që Allahu Xhelel Xhelalu në surën Zumer tha: Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Tha Allahu Xhelel Xhelalu thua ja Muhammed sallallahu alaihi wasallam: O robërit e mi të cilët i keni te i kaluar caqet kundër vetvetes juaj, mos e humbni shpresën nga mëshira Allahu Xhelel Xhelaluhu, se Allahu Xhelel Xhelaluhu është ai i cili i fal të gjitha gjunohet. Allahu Xhelel Xhelaluhu është ai i cili i fal të gjitha mëkatet, se ai është Allahu Xhelel Xhelaluhu falsi dhe është mëshiruesi Allahu Xhelel Xhelaluhu. Mu përket Ali ibn Abi Talib radiallahu ta'ala anhu, në tefsirin e Kurtubiut tha se kam lexuar Kur'anin e Allahut Xhelel Xhelaluhu që në fillim edhe deri mbarim, dhe nuk kam gjetur ajet të Allahut Xhelel Xhelaluhu më shpresdhënës se ajeti i surës Zumer: O ju robërit e mi të cilët i keni të i kalu caqet e juaja kundër vetvetes juaj, keni mushur vetveten juaj me gjunohe dhe me mëkate, mos i humbni shpresat nga mëshira e Allahut, se Allahu është ai i cili i fal të gjitha mëkatet. Allahu Xhelel Xhelaluhu është ai i cili i fal të gjitha mëkatet. Dhe ai është falsi dhe mëshiruesi. Dhe ne është hadithi më shpresdhënës, i cili e transmeton Imam Tirmidhiu nga Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, sa hadithin kudsi kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë. Ka thonë Allahu Xhelel Xhelaluhu: Ya ibn Adam, innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ma kana fika wala ubali. Tha o biri Ademit, për deri sa ti më thërret vetëm mua, më lutësh vetëm mua dhe më kërkon falje mua, tha Allahu Xhelel Xhelaluhu ti fali të gjitha mëkatet të cilat i ke dhe as pak nuk mërziten për to, as qëndi vështirësi. Dhe tha Allahu Xhelel Xhelaluhu në këtë hadith kudsi: Ya ibn Adam, law balagat dhunubuka anan as-sama thumma istaghfartani ghafartu laka wala ubali. Tha o biri Ademit, nëse ti arrin me mëkatet e tua mbushësh kupën e qiellit, tha Allahu Xhelel Xhelaluhu, dhe pastaj më kërkon mu falje, tha ti fali ata dhe as pak nuk mërziten për ta.